Si është e mundur që vetëm e një udhëtim në galaksi po arrin të bëhen të famshëm e po fitojnë me mijëra euro në TikTok? A është e mundur që me të vërtet ka ardhur koha e budallënjeve dhe vetëm ashtu mund të bëhesh I famshëm? Dhe çfarë lidhje ka kjo me ish-presidentin e Amerikës Donald Trump, I cili tentoi ta bllokonte TikTokin në Amerikë për gjithmonë? Kjo video mund të fshihet shumë shpejt nga TikToku, sikur video tjera që më janë fshirë, për shkak se unë po tregoj fakte dhe gjëra që TikToku nuk do që ju t'i dini. Ndoshta e dini që TikTokun e krijoi Kina përmes një kompanie të quajtur ByteDance. Mirë po çfarë mund të mos dini është se TikToku përdor disa metoda shumë të avancuara psikologjike dhe një inteligjencë artificiale shumë të sofistikuar në mënyrë që t'ju mbajë juve në platformë dhe t'ju bëjë të mbarur në të. Ju e dini që TikToku ka qasje direkte në të gjitha gjërat që ju keni në telefon. Fotot, videot, faqet që ju vizitoni, komunikimet që ju I bëni, videot që ju I shikoni, gjithçka që ju kërkoni dhe shumë e shumë gjëra tjera. Përmes këtyre të dhënave, inteligjenca artificiale dhe algoritmet që TikToku përdor, arrin t'ju kuptoj juve komplet se çfarë ju pëlqen dhe çfarë nuk ju pëlqen. Në këtë mënyrë ata e din shumë mirë se çfarë të bën të qeshësh, çfarë të bën nervoz, çfarë të bën të mërzitur e gjithçka tjetër. Me një fjalë TikToku ju njeh juve 100% më mirë se çdo kusht tjetër që ju njeh juve. Ndoshta edhe më mirë se që e njohim ne vet veten. Nëse Kina e ka kriju, edhe është aq I sofistikuar, pse vet Kina nuk e përdor TikTokun? Ata kanë një TikTok tjetër të quajtur Douyin, mirë po funksionon komplet ndryshe nga TikToku që e ka gjithë bota. Atje përmbajtja e video është e fokusuar 100% në pozitivitet, aty ju shifni njerëz të arritur në shkencë e teknologji, njerëz të cilët I ndihmojnë njëri tjetrit, pozitivitet, lajme të mira e gjëra që avancojnë popullin çdo ditë përmes këshillave e fakteve që ata I shpërndajnë. Kurse në TikTokun që e ka lansuar për gjithë botën, ju shifni kërcime provokuese, LGBT, shifni budallënjë, gjeste anormale dhe përçarje e sharje çdo ditë. Shifet qartë që Kina ka qëllim të shkatërrojë popull të tjerë, duke influencu rinin që të bëhen sa më budallënjë, të mos mësojnë e të mos avancojnë, sepse vetëm ashtu ata mund të bëhen të suksesshëm e të kenë para shumë. Andaj herën tjetër kur ju shihni video që janë totalisht të pavlera, mos mendoni që është koha e budallënjeve e vetëm ashtu mund të bëheni të famshëm. Tani është koha e njëjtë sikur që ka qenë gjithmonë. Mirë po lufta që jemi tani është në mes Kinës dhe gjithë botës. Luftë kibernetike e jo nukleare. Kjo është arsyeja pse profilin tim nuk e shihni shpesh, edhe videot e mia nuk ja u rekomandon shpesh, sepse unë jam I fokusuar në pozitivitet, këshilla e fakte që Kina nuk do ju t'i dini. Mirë po vetëm nëse futem live, Kina nuk ka mundësi të më kontrolloj se çfarë po flas. Andaj për të gjitha ato pyetjet që ju I keni komentu, unë sonte do futem live dhe do ju tregoj të gjithve se sa po fitoj, se kush jam unë dhe çka do të pritni në të ardhmen nga videot e mia.